Kush telefonon? Gonçja nga Belgjika. Hajde zonë, mirë se na erdhe. Si jeni? Mirë shumë, qysh jeti sot? Unë jam ajo që dërgova videon e nanës. Nuk është djali, po vajza, po s'ka. Okay. Gonçja lexohet edhe goni ka një herë. Kërkoj falje, mund të ketë qenë gabimi imi. Ka kërfar problemi, Robi, mu m'vjen shumë mirë që kam kujtime të mira të nanës tem, me ty dhe me radion e juve. Edhe lidhët pak me temën, po, cili ka qenë vendimi ma... Po, pa qeter. Po, nga që ajo sjeton ma, vendime gjithmoni ka marrë mendimin e saj dhe i falenderona. Edhe sot dhe 6 mujë që se kom këtu, është shumë edhe më shme kjo vit. Sot dhe kom 21 vjetorin e ditlindjes djalit par. A, që me e gjatë urime. Falim derit, po më lidhën djenjat kërkoj falje. Ska problem. Po, vendimi ma i fështir ka qenë mas 14 viteve. Në fakt, mas 9 viteve kur lindi djali pari vdiq edhe babi, vendimi ma i fështir ka qenë me vendos me marë babin e dytë, e me bo edhe djalin e dytë. Urim, do më thona, sa fëmijë janë këthe, i kje gjithsejt? Dytë jam. A, dytë jam, që ofshin me e gjatë. Edhe, sa vjeqen i pari, i dyti? I pari është 21 vjeqarë sot, me 29 shtator, Elioni. Arioni i kam bush 8 vjetë me 10 shtatorët, të t'i kom të shtatorit. Nanën e kom pas shtatorit me 14 shtatorë. Edhe gjithmonë vendimet matë shtira me gudzu një femën shqiptare. Edhe njëherë në gërbet mi thonë jetës fatit po, me realizu fatë mirësisht mirë, nuk ka qenë letë. Po i falenderona asaj që gjithmonë e kom pas shohë që ndihim prindve, ndoshta dhe fatit pak, edhe këta deshta me nda sot me juve, publikisht. Tregom kështu. Se jo, juve shkjo të pol kemi lotë. Këtu, rëndësishme është qysh ti ndihesh, po tregom tash me që veshë të regove, rasin që me burin e parë, ke pas djalin e parë, ka ndodhë që ka ndodhë, jë nda, jë martu për herë dytë. Jo, ka vdikë. A ka vdikë, fatë kësishtë të vajë. Qofti parajsës. E ke realizu martesin e dytë, tash e kif mion e dytë me radhë, ose të parin me bashkëshortin e dytë. Lidhja mes dy djemve, si është? Lidhja mes dy djemve është Arion, Elion, edhe emrat ju mundu me jo me obotë njëjtë, në gjojnë shumë, është një lidhje që nuk di me përshkru me fjallë, kom shumë fatë, mas paris gjithja jam e dytë, vendimi jam e dytë ka qenë fatë, në fatë këtësi, sepse për me gjithë një burë, ndoshta s'ka qenë keqë po mbjen që po shprehem kështu publikisht, po më digjojnë gjithë bashka dhe tartë dhe digjust e dashur shqiptarë. Unë menoj dhe besoj që nuk i e vetëmja, vetë se dikush e të regon, dikush jo. Jo, vishë para 20 viteve ka qenë pak ma fështirë. Po, 20 vite shumë, po. Ka ndryshu kohët, ka ndryshu. Ne i se 9 vitë mu ka ndosh, 9 vjetë me vendosë, po është ka qenë zgjidhja me gjithë një babë të mirë. Edhe, aje... Po. A je e lumëtur, të themi, a je andjesh e kompletuar? Absolut, absolut, shumë e lumëtur, i falenderona qdo dit, jetës fatit edhe ati, edhe pranimit prindve të mi se nuk është 100% shqiptar, ka qenë vështirë, edhe ajo zgjidhje, edhe ajo vendim, po fatmirësisht janë gjitha me një përfundim të lumëtur, edhe të mirë, sot jo me lumëtur, po ju ndigjo juve të mërkureve, si do mos kur nuk punoj.